Те повелете во медија центарот, за кусо продолжуваме со работниот дел од седницата. Благодарам, Меди, и од моето обраќање... Гав... Θέλει μην θέλει μην κρυμνίστη της Κυπρής, ούπα σε κέντρι με τόναν σε υπερκέτ μπασχπονίμιτ με τις δυστέτευε, μπασχπονίμιτ με ραϊόν, δε ρουγαϊόν πάλιου χάτιε, δρέιτ μπασχκίμιτ Ευρωπιάν, για αν ιδέντικε, δε βέτεμ βέτεμ πρμές μπασχπονίμιτ τεντρσίλ, μουν τα μπαϊμ να μονύρ με τα σπέδε, με τα λεχτανίν, βαζδίν δε σρόιτοι αυτιάλ, Зајанс Кримнисти, парде министрите, системит политик на Чеверин е Република Самајдонис за три арта на груби, тура дро арта. Фалим верит шум, кретар, пашандетије пар тоги, че зборувам на албански. Нема да имате потреба за слушалици. Деша, сакав, еда он ти урој не мирсарде влазроре, Кримнистри Теди Рама, gjithë ministrave, gjithë stafit, ti falënderoj shumë të gjithë ata që ndihmuan dhe kontribuan në organizimin e mbledhjes së përbashkët ndërqeveritare midis qeverisë së Maqedonisë së Veriut dhe të Shqipërisë. Zoti Kryeministër, 114 vjet më parë, me 14 nëntor, në manastir, do mblidheshin delegat nga gjitha anët e trojeve shqiforse, për të organizuar kongresin e manastirit dhe për të unifikuar gjuhën Shqipe. Me 22 nëntor përfunduan punimet e kongresit manastirit, që është një nga të arriturat më të mëdha të kombit shqiptar, duke përshiktu dhe lidhjen e Prizrenit dhe shpallin e pavarësis. Ku ishim dje e ku jemi sot? Gjuhë e unifikuar më 1908 në manastir, sot është gjuhë zyrtare, dhe ju personalisht, Kryeministër, keni një rol të jashtëzakonshëm në gjitha të arriturat këtu në Maqedoninë e Veriut, jo vetëm për shqiptarë, por për të gjithë komunitetet. Nga marrëveshja e Ohrit e vitit 2001, e deri tek vendantar i plot fuqishëm i Aleancës Veri Atlantike, si dhe vendi cili negocion për antarësim fuqi plot në Bashkimin Evropian. Në aspektin e drejtave kombëtare, gjuha shqipër zyrtare, flitet edhe këtu në qeveri, flitet edhe në prezidencë, flitet edhe në kuvend, flamuri kombëtar është zyrtar. Kemi tre universitete në gjuhën shqipe në Maqedoni. Në të gjitha nivelet e arsimimit, do të thotë që nga qerdhja deri në universitet, flitet dhe mësohet shqip. Përfaqësimi i drejtë adekuat në institucionet e shtetit ka arritur deri tek 21%. Nuk është më tabu që kryetari kuvendit tjetë shqiptar, kryetari gjykatës supreme tjetë shqiptar, kryetari federatës tjetë shqiptar, apo avokati shtetit, apo avokati popullit. Por nuk është tabu sot ashtë edhe nesër kryeministri tjetë shqiptar. Me Shqiprin nuk e kemi asë një pik të hapur, asë një qështje të hapur, por për kundrazi, kemi mardhënje jashtëzakonisht vlazrore, edhe bilaterale, edhe në aspektin rajonal, andaj dhe, si shta dhe kryeministrit, i bashkan gjitën për krahjes e plot, edhe për nismën e procesit Berlinit, edhe për nismën e Balkanit të hapur, ku ju dy, si protagonist, shpresojmë që ti te i kaloni plagët e skaluarës. Pa dashur, ta gjatë shumë, do desha që të propozoj dhe tre konkluza shtesë, me shprejës që do të miratohen, të harmonizuara para prakisht, në lidhja me tre qështje të cilat nuk arritëm t'i harmonizojmë deri dje. E para du ishte me hapjen e një vendkalimi të ri kufitar, formimi i komisionit të përbashkët të ekspertve, i cili do të përcaktoj vendodhjen e vendkalimi të ri kufitar, dërmjet Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, do të përcaktoj karakteristika themelore teknike të lidhjeve rrugore, vendodhja në rrugve, pikat e kryqëzimit të tyre me kufirin, infrastrukturën, stacionet, llojet e ngarkesave dhe udhëtarve, regjimin e funksionimit, çështjet ligjore dhe normative që lidhen në ndërtimin e vendkalimit kufitar rrugor ndërkombëtar dhe të gjitha çështjet me interes të përbashkët. Kjo pikë ka të bënë me lidhjen e dy autostradave tona në korridorin 8,
të cilin ne planifikojmë ta nisim me ndërtim në muajin mars me konsorciumin amerikano-turk Bechtel-Enka, me cilët kemi nënshkruar në muajin mars të po këtij viti memorandum për bashkëpunim dhe kemi miratuar ligjin në kuvend dhe jemi në pritje të firmosjes së kontratës në mes të dhjetorit për nisjen e ndërtimit të korridorit të plot autostradë, do thotë që nga Shkupi deri në Qafthan, me shpresë që do bëhet një vend kalim tjetër, jo në Qafthan, por pak më poshtë i ri midis dy vendeve tona, që do ul koston me 10 milion euro të ndërtimit të autostradës. Antarë të këti komisioni do kisha propozuar që tjenë Ministria Punëve të Jashtme dhe të udhëheqë këtë proces, Ministria Punëve të Mbrendshme, Ministria Transportit dhe Lidhjeve, si dhe Drejtoria e Doganave, dhe normal që ky komision do të punoj dhe të marrë vendime në përputhje me udhëzimet e qeverive të dy vendeve. Kjo ishte konkluza e parë që në ndesha të propozoj. E dyta ka të bënë me lidhjen hekurudhore Shkup-Durrës, ndërmjet dy vendeve tona, dhe t'i obligojmë dy qeverit tona që t'angazhojmë për bashkëpunim dhe ndërmarin e obligimeve për ndërtimin dhe përfundimin e infrastrukturës hekurudhore të koridorit 8. Tek ne duhet modernizohet linja ekzistuese hekurudhore Kumanov-Shkup-Kërçov dhe të përfundoj ndërtimi i pjesës nga Kërçova deri në kufirin me Republikën e Shqipërisë me gjatësi prej 63 km, si dhe nga Kumanova me Bulgarinë në gjatësi prej 89 km, ndërsa Republika e Shqipërisë do të duhet të kryej edhe besoj që është në proces të rekonstruimit të linjës ekzistuese hekurudhore Tiranë-Durrës në ndërtimin e një linje e tre hekurudhore për në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza, si dhe rekonstruimin e linjës ekzistuese hekurudhore Durrës-Rogozhin, Pogradec dhe fshati Linë të Pogradecit. Me çrast me këtë konkluzë do i obligojmë Ministrinë e Transportit dhe institucionet tjera relevante të dy vendeve tona të bashkëpunojnë me qëllim të krijimit kushteve për përpilimin e marrëveshjes së bashkëpunimit dhe sigurimin e instrumenteve financiare ndërkombëtare për zhvillimin e lidhjes hekurudhore Shkup-Durrës në mes të Maqedonisë dhe Shqipërisë, e cila do të ishte nënshkruar si marrëveshje në mbledhjen e përbashkët mes dy qeverive në Shqipëri të radhës. Dhe e treta që në fakt është një ide dhe nisme e kryeministrit Rama, bëhet fjalë për dry port, port i that, ndoshta në qovë se përkthejmë shumë në mënyrë bukfale në struk, qeverit e dyja vendeve, si konkluze tre do e kësha propozuar, që përmes Ministrive të Financave, të Transportit dhe institucioneve resoriale, brenda tre muajve të kryin studimin e fizibilitetit për ndërtimin e një zone intermodale logistike, në forma një porti të thatë pranë strugës në Maqedoninë e Veriut për bërjen e ngarkesave tranzit që vinë në Republikën e Maqedonisë së Veriut nga porti Durrësit Porto Romano. Në afat prej tre muajve, të dyja palët do të bëjë një plan për thjeshtimin e procedurave për ndërtimin e portit thatë, pas të cili do të përpilojnë marrëveshje për nënshkrim në mbledhjen e radhës midis dy qeverive tona, ku do shprehim gatishmërinë për bashkëpunimin dhe realizimin e projektit. Këtu dua të falenderoj veçanërisht Kryeministrin Rama, i cili na mundësoi çasjen e një vendi pa det në portin e Durrësit, dhe vetëm në këtë mënyrë zhvillohen marrëdhëniet vllazërore dhe të afërta midis nesh. Ju faleminderit shumë për vëmendjen dhe ju uroj punë të mbarë.